pense que vous n'imaginez pas, Unë mendoj se as nuk e ici en imagjinoni Albanie, l'impact se sa në Shqipëri, qu'a eu cette image, se sa ka qui pas n'était pas une carte impakt postale, në Shqipëri ky imazh. mais qui Nuk était ishte thjesht një plus karteli, que cela. ishte shumë më tepër. J'ai reçu des messages. Mais qui sont ces Kam marrë personnes? disa mesazhe, më Pourquoi kanë sont-ils pyetur ensemble? kush janë këto Depuis quand njerëz, sont-ils pse janë bashkë, që prej sa kohësh janë Et bashkë. j'ai expliqué. Dhe jam J'ai dû përgjigjur. longuement expliquer que Ja kam l'Albanie, c'est cela. jam më dashur të ja shpjegoj gjatë se kjo është Shqipëria. On a parlé bien sûr des personnalités religieuses. Kemi Pour folur moi, për se cilat janë këto personne que je personalitete connais, fetare. Je suis profondément ému de Janë les persona voir që i njoh marcher dans ces dhe rues de jam Paris. shumë i prekur që duke i parë të ecin së bashku në rrugët e Parisit në qytetin tim, Nous sommes près de vous. për të më thënë mua Je se voudrais jemi en pranë jush. profiter pour remercier Duhet të përfitoj për të toutes les falendëruar autorités të albanaises, gjitha autoritetet toutes les shqiptare, composantes gjithë politiques pjesë de la të vie përbërës albanaise. politike Il të n'y avait jetës pas de shqiptare. division à ce moment-là. Nuk ishte asnjë përçarje në Et atë puis moment, des simples gens si qui dhe sont njerëzit të venus thjeshtë, të cilët depuis erdhën vendredi signer që nga notre livre dita de e premte condoléances. të nënshkruajnë librin e ngushëllimeve Les në ambasadë, puissants et les humbles. të njerëz me pushtet dhe njerëz të thjeshtë. Émerveillé et je voudrais remercier Jam i le peuple mrekulluar albanais. dhe duhet të falenderoj popullin shqiptar për këtë dëshmi të një misie të sinqertë. Këtë e them On a beaucoup sepse d'amis quand on kemi est shumë riche et miq puissant, kur jemi të pasur dhe të fuqishëm, dans la peine, dans la po kur souffrance, jemi në alors là on problem peut dhe compter në sur hall, ses amis, atëherë duhet të shohim vërtet miq të vërtet. de pouvoir compter Dhe aty e pash se sur la mund të totalité kem du besim peuple albanais tek parce que je l'ai vu en gjithë mouvement. populli shqiptar sepse e pash me sytë e mi. Unë mendoj, për aq sa thellë mund të hysh te Kurani apo ke Bibla, nuk ka asnjëherë justifikim dhe motivim që të vrasësh në emër të fesë dhe në emër të Zotit. Se në momentin që ti i fton dikë të vrasë në emër të Zotit, ti ke vrarë Zotin ka i besimtar. Ajo që ndodhi në Paris ishte se këta njerëz nuk vajtën të vriteshin as në Siri dhe as në Irak. Këta erdhën dhe i vranë në zyrën e tyre. Simbolika është shumë e rëndë dhe kalkulimi i vrasjes e bën edhe më të rëndë. Por në qoftë se neve do të bëjmë një personazh për një fenomen caktuar, për një dukuri të caktuar, që atë e vendosim në pozicione qesharake, derisa e denigrojmë, e fyejmë, atëherë unë mendoj që kjo nuk është mesazh i artit, nuk është destinacion që duhet. Kjo është, thuhet gjithmonë, fjale e lirë, se këtu janë dhe gazetarët, që unë i respektoj dhe i dua, se kam shumë miq, po kjo fjale e lirë, deri kur? Deri në fyrje, do thënë, deri në denigrime, deri kur? Dhe thuhet që... Kundër kolegëve më duket, kështu, me ç'po thoni? Unë nuk jam kundër kolegëve, po sepse unë kur bëj një karikaturë, kam një... Se thonë, për shembull, që a ka kufi kjo gjë? Unë them që ka një kufi, dhe janë kufit etik. Nëse dikush bën një veprim të tillë, atëherë Islami nuk thotë që atë do ta vrasësh ose atë do ta dënosh në këtë formë e meradh. Ajo është një llogari i cili individi e bën me krijuesin, e ka me individualitetin e tij. Kështu, nëse do analizohet kjo media në total, kjo media patjetër që ka karikaturuar shumë mendime, shumë njerëz, shumë personalitete. E para gjë që bën këta njerëz dhe që unë dyshoj sepse janë pjesë e një përpjekje tillë për t'i përfaqësuar shqiptarët si njerëz radikal që ndërtojnë shtet islamik që cënon sigurinë edhe të Evropës, është që filluan sulmojnë pikërisht atë që është emblematike shqiptare. Zotëri Mingjozi përmendi Skënderbeun, Nënën Terezë, figura me të cilët ne jemi identifikuar, jemi krenuar deri më sot dhe filluan të sulmojnë bile edhe mënyrën se si është themeluar kombi shqiptar. Domethënë që nuk ka fen të përbashkët, nuk e ka parimet fetare ato që duhet na identifikojnë neve, por ka të përjardhjen etnike.